E pra të nderuar, kemi ndjekur kështu blokun publicitar dhe kthehemi në studio me të ftuarin për ditën e sotme. Nuk do flasim për politikën dhe për gjërat cilat na ngarkojnë trurin, përkundrazi do flasim për të bukurën, për artin, do flasim konkretisht për pikturën. Dhe kemi privilegjin që të kemi sërish në emisionin ton piktorin apo artistin tetovar me sukseset e cilit na bën krenar kudo që ne jemi dhe kudo që ne shkojmë, edhe në vend dhe jashtë vendit. Është pikrisht ky Agron Saliu. Mirëserdhe goni. Mirësiu gjeta, knasi. Do donim përpara se të flisnim për veprimtarinë tuaj të na japish një letër njoftim të shkurtër në lidhje me atë se kush është Agron Saliu. Agroni flas për veten, veten e njoft në dy aspekte, si të them, si një punëtor i madh edhe si një djalë jo i urtë dhe një dëmbël. Do të them, në dy aspekte do ta ndaje veten, por kohës fundit jam më i fokusuar në profesion dhe më i përkushtuar. Po, Agroni është i Tetovës. Unë jam, do më thënë, kam lindur në Tetovë, jam rritë në Reqic, fatmirësisht edhe në lagjën time i kam kryer studimet, do më thënë, gjithçka në vend lindje. Agron, ndalemi pak tek koha juaj e studimeve. Do mund të na përshkruani këtë kohë të studimeve, eksperiencat, përvoja gjatë asaj kohe. Edhe do doja të bënim për shembull një krahasim në mes të studentëve që studiojnë sot, studentëve që kanë studiuar në kohën tuaj, por edhe studentëve që kanë studiuar në kohën e prindve tuaj për shembull. Tani ju nuk keni qenë atë kohë, ta dini se si kanë qenë ata. Po, mund të flas për një krahasim për atë kohën, për mund të flas për një kohë mes dy gjeneratave. Dy gjeneratave, që përbëjnë, dhe me thanë, një dekadë që jam lidhur, që kam njoftur disa gjenerata që kanë qenë viti parë, kur kam qenë unë absolvent, edhe mund ma herët ose ma pak. Do të flasë, në kohën e studimeve, kam pasur ca, them, probleme, dhe me thanë, ato kanë qenë personalet e mija, dhe me thanë, është shumë e rëndësi integrimin në shoqëri kur fillojnë studime, dhe më thonë në shumë rëndësi kolektiviteti në studime. Unë dy herë se ne kam gjetë veten, dhe më thonë kam pauzu dy vjetë, fatmirësisht kam beken që bëna një rikëthim në studime, fatmirësisht dhe sot gëzohem dhe jam shumë mirë njohës ndaj atyre kolegëve, që në realisht u shumë shpet u adaptova në atë rrethin. Sot shumica për tyre janë edhe personalitete që e kanë qenë edhe misafir të kju është Enesa, Mehmeti, Vesa, Paloshi, Bukla, shumë autoritetet tjera që në kanë përbërë si një gjeneratë shumë e sukseshme. Të flasë për tiparet e studentit, dhe më thënë, nësë kemi pat orarë gjatë studimeve, ne kemi pikturu, kemi bërë që gjatë provimeve kërë i kemi marë, dhe me thanë, kemi shku në provime me një kapacitet solid, dhe me thanë, në kemi patë, sa në ka thanë profesori një 5 pikture dhe të të mërë një, ne kemi kapat rasin dhe shumë vepra, shumë skica, dhe me thanë, kemi patë një komoditet jashtëzakonisht të lartë. Po, Agron, përse vendose për artin figurativ? Këtë pyetje më duket ta kam bërë edhe në intervistën e kaluar, përsërisht besoj është në interes fikuesve. Pse nuk konverzove për muzikë ose për letërsi? Pa, çdo herë njeri e zgjedh, mendon se e zgjedh më të lehtën të shprehurit, për ndodhë e kundërt. Kam zgjedhur ndërpresionet më të bukura edhe më të rënda, tash e kuptoj pas shumë viteve se është rënd të japish mesazh nëpërmjet artit. Gjë të cilën e flas nga eksperienca, e flas nga ajo që nga natyra eksperimentoj shumë dhe kërkoj gjurmoj veten në shumë kënde, dhe me thanë, si në pikturë, në vizatim, atë këtë loj, dhe me thanë, drejtimi. Mendoj, këtë loj punës time, dhe me thanë, e hasë shpesh në virtualitet, të t'japë një, si tem, një mesaj se si trajtohet arti, dhe me thanë, pak tënë, mbajat verzionin tim, dhe me thënë, nuk mund të gjërohem më shumë, dhe me thënë, një loj discipline në artin, paktën të trajtohet profesioni tjeshtë më brenda ditës, paktën
të gjitha të përkushtim, dhe me thënë, të ndërojsh vetë profesionin. Përvërësisht, nëse a pikturon, ose vizaton, ose asgjë, ka raste që nuk realizujmë asgjë. Po, më thënë, është të nëjësi të qenurit artista, po? Si tash nuk e kam shumë zakon, dhe me thënë... Dhe me thënë, qëfar ndjenje rinjallë në ty të qenurit artista, apo të qenurit piktor, për shumë? Them të drejten, e kam thënë edhe ma herët, dhe me thënë, ka raste që përsëritëm, për është gjëja që më letë shprehem, më letë të reguaj edhe ndoshta edhe vrasin më të ashpër. Ndoshta është edhe çështje talenti, sepse jo çdo kush për shembull nuk mund të bëhet piktore. Është interesante, është puna e talentit, domethënë puna e gdhen talentin, domethënë shumë besoj se shumë njerëz ka talent, por varësisht nga ajo që vetë ose dikush e zbulon ose vetë vetë ju zbulohet, dhe me thamë me një punë të jashtëzakonshme. Po dhe me thamë është kërshetimi punës edhe i talentit, nuk mund të thuash një përqindje... Shumë i cina rasteve kam dëgju edhe prej piktore më të vjetër, më eksperiencë, me si ata ndërkomtarët, si këtë dëvendit, dhe me thamë puna është shumë rëndësi. Po, dhe 99% punë, 1% talent, dhe thoja. Dhe që thamë, shumë herë nuk jam pajtuar t'ja për dost madhe punës, por e shofë se më bizotron edhe vetë knajtësia, dhe me thamë, t'jesh në ambientin e punës tëmë. Dhe me thamë, të profilizohesh në nivel të konsideruesh. A gronë, qëfar në fakt para qëtë arti për juve? Ta është shume për afert ma atë se ne paktën që merim me artë, dhe thëtë me artin figurativ, e kemi, dhe me thënë, lidhemi me vetë edhe pyetjet edhe atë të shprehurit, dhe me thënë, shumë pak i kemi fjalet, më shumë me ma atë të pikturuarit, ose një copë skicët gjatë ditës, dhe me thënë, si poetës që kanë një... Flasim për mes pikturës, dhe të të ja. Êshtë interesante, për thash edhe pak më herë, dhe me thënë, është, e kam, si gjithë njëri që zjetë profesionin, me ndonë se dashuron edhe me ndonë se letë, për një gjithë dashur, është shumë rëndë të mbash, edhe për atë është me ndonë se është me lentë, për të është të mbajnë atë halkën, dhe me thënë, në zingjirin të lidhët dhe ndërvitesh, vërtet është profesion i shumë i këndshëm, për edhe një kësisht edhe shumë i rëndë. Po, një kolegu im gjithmonë thotë që të arishtë e kësuksesi nuk është edhe aqë vështirë, por të ambashat suksesin, kjo ishte që është ja. Përkështë e këtu doja të dalë unë dhe matë që thash më herë, dhe me thonë gjithë herë gjërët e dashurë për t'i mbajtë është më rëndë, jo për t'i fituar në për një qastë. Sigurisht, por gjatë gjithë karierës tënde që nga fillet e para, do donim të dinim kush ka qenë përkrahësi, mbështetës i juaj, kush ju ka ndihmuar, do thoja, moralisht, por edhe financiarisht, sepse edhe finansa do në drejtimit i ju. Ajo është pjesë e pandashme. E jetës në përgjithësi. E jetës përgjithësi, do më thënë, unë jam shumë i lidhur me familjen time, gati se në gjithë qast, do më thënë, diskutojmë për atë që kam borë, do më thënë, vetë puna ime është interaktive me familjen time, dhe me thënë që të gjithë që pikturoj, që dhe me thënë ndimesën e parë gjatë personaliteteve që fshinë portretet, dhe me thënë unë e ndaj me familjen time, do të se prindet janë të dashur, por janë edhe më të sinqerë nda e saj, si kur kërkohet, unë e shpesh ku thëmë, duhe përgjigjet shumë të realte dhe mos jemi për momentin prind fëmi, kupton, të flasim për gjërat. Zakonisht debatojmë shpesh rreth punës që edhe këtë ciklit fundit që kam trajtuar të dy muajt e fundit, dhe me thanë, gjithë qka është lidhur mes nesh, trajtojmë, dhe me thanë, arti ka qenë gjithë një primare në familjen time, si poezia, si piktura, gjithë shka, dhe më thënë, është interesante se pjesë e madhe familjes time, dhe më thënë, gjithë din të vizatojnë, dhe më thënë, edhe nuk mund të uhiki kritika. Po, kështu që pësoj që prinderit që janë kritikuesit më të ashpër, por më të dashur mbi gjitha. Ajo është, dusha të ceki, janë dy gjëra shumë të dashura, si tem të kesh mbështetjen, edhe pse jo edhe kritikën më të ashpër të marrësh, dhe më thënë, ajo nuk ka kompromisin, dhe më thënë. Përveç, prindërve as kush nuk dëshiron të bëhesh më mirë. E kjo është shumë e realtë, është në kohën e sotit, po shpresoj që të kemi edhe
njerëz tjerë që mendojnë si prindë do të ishte edhe do ta kishim edhe më lehtë gjatë realizimeve. Do flasim agron edhe për aktivitetet që i ke realizuar, por krahas gjithë këtyre aktiviteteve që kërkon punë dhe për kushtim, si ndan kohë për miqt, për familjen, cilën edhe e përmenda. E thash, mendoj tash u përsërita me këtë e thash, do të thënë kërkojmë ndihmën e pak, do të thënë artistët figurativ nuk kemi edhe shpesh në televizione. Edhe më ngjason ndjem si në ateljen time, nuk kam ngarkes, ndjem komot. Kjo është që dhimi jonë që ndjeni si në shtëpin tuaj edhe në qitë në shtëpive. Êshtë e vërtet, edhe si ndaj kohë, gjithë mishëmi, gjithë familjarët, edinat, mendoj, kam një dosë atë principi që gjatë kohë e mbaj, është se çdo herë unë jam prafër profesionit, jam afër në lagjen ku pi kafenë e mëngjesit ose pas drekës, domethënë nuk jam përveç projekteve që i kam ose lëvizi jashtë vendit, domethënë mua shumë lehtë është të më gjesh, por e kam pak rënd kur më thirrin. Se sa dhe vinë të kumë. Po. Agron, ekspozoni për herë të parë në Maqedoni portrete në vizatim pas ekspozites në Sarajev që e keni realizuar vitin e kaluar. Tash është një cikl që vetë ndjenjë një knaci të jazakonshme që erdi kohë të ekspozohet të them pasioni imi madhë dhe përkushtimet që i kam dhënë gjatë gjithë jetës, pikërisht është vizatimi, një lëndë të shumë rëndësishme vetë në artin figurativ, një lëndë pa të cilën nuk asgjën në artë nuk fillohet flasë për artët pamore. Është një cikl që trajtoj shumë mbi 10 vjetë, nga pasi, do me thënë, përbën 10 vjetët kanë të bëjnë edhe me 2 vjetët e fundit të studimeve. Është një cikl cilën gjithë dit më shëqëron me kafe më nxjesit, ose kafe në pas drekës, ndoshtë e vërrejnë edhe me qëllim kam pasur një loj e shpëndaj gjithëherë atë punën time të përdiqme gjatë ose procesit punës në Facebook. është për qëllim që pak edhe t'japim edhe ne artistët, dhe me thonë gjatë si jep një politikan ose një mjek dhe lajmet cilët gjatë ditës që i shqyrojnë, edhe unë kam, dhe me thonë, disa vite e trajtoj këtë që ta publikojnë qofshin ato skica ose realizime të mendoj zyrtare ose më letë. Dhe me thonë, kemi pak tjetë edhe për publikum, dhe me thonë, në basë nge shumë ngarkesa politike, qofshin edhe sociale, të kenë edhe një dritare arti, pavarësisht, flasë vetëm për punën time, nuk duhet gjerohen më shumë, atë e bëjë vetë nga dëshira e bëjë. Është një cikl cilën e trajtoj, si thash shumë vite, përbot nga, si themë të roli kryesor është lypsari, që gjithë jetën time e ka qenë e përkushtimi mëj madhë edhe si gjithë njëri i kur shef njërës të cilët kanë nevoj për diqka, e ndjenjë një loj, ndjenjë jo të mirë, por të dhimshme, gjatë shofim në shpesh të akojnë në qytetin tim, ku lëvis, preferoj shumë të jetësin kampe dhe mbjën si, gjatë kohë i kam patur, me thanë, si ideal për tje t'jap një pjedestal shumë t'lartë në vëprim të rinë time. Pa, si motiv ndoshta? Motivi kryesor është në vizatim lypsari, me thënë, lypsari nuk kumëton vetëm gjini mashkullore, për fmit, gratë, që fatë këtë ishtë janë me numër shumë në rikje e kohë në fundit. Ajo, dhe me thënë, gjithër lidhëm kanë me shtresa sociale, dhe me thënë, vetë krim të rije ime, dhe ndaj dhe të vje kohë që një tematik dhe në dëshirë dhe pasion im për kohës fundit tash edhe kam betur shumë pak kohë që të botohet gjithë këj mund, dhe thëtë kam pritur 10 vjetë të viderin këtë promovim i cili do të zgjerohet në të ardhmen edhe më shumë.
Po, ekspozita e Tetovës këtë vit do e bartë një edhe në për disa qytetet të Republikës Maqedonisë. Pikërisht ekspozita e Tetovës, dhe më thanë, në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës, do të botoje këtë cikl, dhe më thanë, do të përboje ekspozita do të ketë afër 40-45 vizatime, dhe më thanë, do të janë në të veçanti koka, cilët ata janë me një fityre, kam tituluar vetë ekspozitën, dhe më thanë, vetë ata personalitete, si e thamë edhe më herët, i kemi parë, dhe më thanë, kanë një ideal, kanë një fityr, kanë një dëshirë, dhe më thanë, dëshirë atyre është që të mbjetojnë një ditë, dëshirë atyre është, dhe më thanë, gjithka nga një, edhe vetë i identifikova, dhe më thanë, me një fityr, dhe më thanë, nuk ne jemi më të vrashtë, dhe më thanë, pjesët dërmuese, dhe më thanë, ne kemi qef, luksin ne kemi qef, këtu ne kemi qef, dhe me thamë ndryshojmë në shumë moment edhe kom pasur të biseduaj edhe vetë me lypsar, ndoshta janë ato në rrugë, por në atelin time kanë vendin më të ngritur dhe pjedestali më të lartë. Pjedestal, si që theksuat. Po, dhe doja agronë të një të lasin pak për ekspozitën në Vjenë, do tjetë kjo ndryshën nga piktura? Realisht, jam duke punuar. Do më thonë, mori pak ko vizatimet gjatë kohës që i kam të rajtuar. Tash më jepet pak hapsirë dhe për të pregatitëm për ekspozitën në Vienës, që të tjetë në Palatin Palfi në Vienë, cila ka të përbëhe me një titull, do më thonë, ndryshe. Do më thonë, konceptualisht përbëhet me titull prelut. Është herë e dytë, unë që ekspozohem, do të ekspozohem në Vjenë, dhe preludi ka një koncept në cilin gjithë herë njeri sfidon edhe pret një gjithë të re dhe një fatë më të mirë. Më thënë, është një hyrje e dytë, shpresoj që kam miqë, kam kryuar e kolegë, më thënë, hera parë ka qenë një dërë ekspozitët më të organizuarë, nuk i daluja ekspozitët, gjithat i kam dashur, gjithat kam dhanë maksimumin, por vetë faktet, dhe me thanë, që shifen nga miqët, nga kolegët, e kam daluar paksim më të sukseshmen gjatë karierës time. Agronë, e përmendëm më herët mbështetjen e familjes, por sa ke hasur në mbështetjen e medjave, do thoja në të drejtim, dim që sot ke dhe një deklarat për të përdiqme në koha, je në emisionin e pas mundjesit, sa të përkrahin medjat, edhe sa i përkrahin artistët. Unë e përmendë të drejten, nuk kam kërkuar asë një ndim nëse vetë nuk kam punuar. Këtë e kam princip dhe vetë koha fletë kur kam qenë në fazën më problematikët, kësë kam qenë gjithë studimeve, por vetë faktit të lidhim matë që e kam cekë dhe në intervistën e në gazetën koha, kur e cekë, dhe me thanë, momentin më kyqë ka qenë kur jam këthyrë në studime, dhe me thanë, ka qenë një loj rilindje në profesionin tim dhe gjatë kohës jam pregatitur shumë, kam debutuar në vitin 2012 në Shkupë, pastaj bën një gëshëtim ekspozitën në Maqedoni. Për të them të drejten, para ekspozitës që do të mbaj në vitin 2014 në Berlin, kërkova thjesht në një emision, kërkova mbështetje mediatike, por të them drejten, më erdi si një bumerang jazakonshëm, cilin jam i fascinuar nga vetë ajo që kërkova, dhe më thamë, gjatë ekspozitën e Berlinit kanë marur mbi 80 portale. Kanë marur, dhe më thamë, materialin Deutsche Welle në Bonn të Gjermanisë, edhe gjitha mediumit kyqë, dhe më thamë, realisht, ekspozita e Berlinit ka qenë mediatikisht më e fort, mendoj, më reklam më e madhe se vetë e Vienës. Dhe më thënë, kemi përherë një baraspesh mes projekteve, por ndoshta ka qenë një vërejtje në cilën kërkohë ndihmë dhe gjithë gazetare, gjithë mediat me kanë nderuar me gjithat publicitet. Sa i përkrahëm për, do thoja, të rinjët e këti drejtimi? Them të drejtën, gjithëherë kam qenë i afërt me gjinarat të reje, unë e kam të situar edhe një kohë tjetër, ndoshta kam dalë edhe vrasht, cilët kanë për qëllim të keshpërdorin, dhe të devijojnë
një fjalë ose një qëllim të mbar, do të thon një ego ose të ulet do të thon mes kolegëve të jemi më prafër të komunikojmë edhe të bashkëveprojmë gjatë jetës. Për të thënë drejtën, më lehtë e kam me gjërat të reja të merrem, qofse jo se mund të më dëgjojnë më shumë, por ndoshta ka një dosë më të madhe entuziazëm se të tjerët, se këtu të tjerët në thojzë pak si ankohen gjatë punës, është këndshëm të bisedojsh ose të bashkëpunosh me të rritë, unë edhe vetë për qëllim për të rritë, unë e kam takuar, do më thonë, edhe vetë sekretarin shtetëror në Ministrinë të Kulturës, kërkova që bisedova dhe kërkova si ndihmë dhe si lloj idejet që të bëjmë një lloj linku ndërkombëtar të lidhim, dhe me thënë, si artistë të rritë të kenë një linjë të tretë për drejtë me përëndimin, që fshin në qendret kulturore, Maqedonia si që ka në Sofia, New York, edhe qendrimin studimor në Paris. Dhe me thënë, të kemi një linjë të rritë, dhe me thënë, të botë një klasifikim vjetor, dhe me thënë, me 5 artistë të rritë, flasë, që të kenë, të fitujnë konkurse drejtë për drejtë, në prejnë, do me thënë, të mbështetën nga Ministria, që mos përbalime më autoritetet si që kanë famë, si që është Miftar Mehmeti, si është Reshat Ahmeti, si është Nehat Beqiri, edhe shumë autoritetet, do me thënë, në gjenerat e reja nuk mund të përputhemi vetë me vëprimtarin e profesorve të mi të ndërruar, cilët kanë një karierë të bujshme, do me thënë, unë automatikisht, do me thënë, rëzohem nga vetë konkursi, do me thënë, të kemi një dosë më të letë, do me thënë, mos ngarkojemi shumë emocionalisht, se gjithë e konkurset kanë të bëjnë shumë emocionalisht edhe ka rasti që iritohen, edhe vetë ndoshta të njerë, si them, kam pas rasti që nuk jam ndjejtë mirë dhe përshkaket x gjërave. Edhe besoj se do të fusi në funksion këtë si ide që të rritë të kenë edhe të ngritët vetë entuziasmi i vetë punës. Agron, cila është porosia jote për në fund? Porosia ime për në fund është që të vëpërëm më shumë të profilizuar. Të vëpërëm më shumë në natë që investojmë. Mos shpërndajemi shumë, e flasë nga vetë përvoja ime, që më besoni se gjithë herë, kur flitet për gjërën që e trajtonë gjatë ko, besoj se më shumë do të ndëgjojnë të tjerët edhe do të nabesojnë. Pa, duke falendruar për prezentën me cilën gjithmonë në nderoni dhe duke ju dëshiruar shumë suksese në punën tuaj. Ishte kënaqësi, për do të apranoj se kësaj radhe më duket se më shpejt i të kohë. Edhe kohë dhe më duket më komod të njërë. Jo, sinqerisht jam ditë, të më tonë si në atë elion time ku gjithë ditës më shëqërajnë e miqë, për do t'ju ftoj edhe une të vini me shoqet, me kolegat të vini bashkë. Sigurisht, falemderit Agron, e dëshurem shumë suksese. Nësi e ime ishte, ju falemderit edhe ju. Pra ndëruar, ka qenë kjo rubrika me të ftuarim për ditën e sotme, vazhdoni dhe më tu që të qëndroni me nesh, këputemi për një blok shumë të shkurtër muzikor dhe këthejmë në studio për të bërë për mbyllje në emisionit edhe për sot. Pra vazhdoni edhe më tu që me pas mëngjesit.